Prej të hënës së kësaj jave janë në krye të detyrës. Mirë po veprimet në uniform zyrtare të policisë, 448 pjestarët e rinjë të forcave të rendit nuk mund t'i kryejnë në plotni. Gjenerata e 60 policisë që diplomojnë në fillim të këti muaj nuk i kanë pajisjet bazike që bartin në përditshmëri. Atyre nuk u janë dhënë prangat e shufrat metalike. U pajisën vetëm me armë zyrtare. Mungesën e pajisjes së policëve të rinjë me mjete pune, Ministria e Punëve të Brendshme as nuk e ka arsyetuar, as treguar se kur do të kryhet si proces, edhe pas interesimit për disa ditë të televizionit. Ndërkaq, kjo nga një ish funksionar policie shihet si skandal. Është obligim institucionit që momentin kur kandidati të diplomojë dhe të marrë certifikatën e diplomimit, i njëti të pajisit me gjitha pajisit policore, mes askush nga qytetarët nuk do të kuptoj se a është polic apo praktikant. Rregulloret e trajnimeve për zyrtar policor obligojnë institucionet që t'i mësojnë praktikantët për punën në teren ende pa përfunduar faza trajnuese. Sharojnë se pas javës së katërt, praktikantët kanë obligim që të mësojmë pjesë teorike dhe praktike në teren, pjesë praktike patrolluse, e që pa dyshim janë autorizimet e plota policore për të kryer detyra dhe përgjegjësi që kanë. Me brez gjysmë të armatosur mbi 400 policët e rinj, u shfaqen edhe në ceremoninë e diplomimit më 2 gosht, ndryshen nga gjeneratat e kaluara që ishin të mirë pajisur në ditën kur e pranuan detyrën.